Kjo është, po. Fakt më është ajo? Jo, fakt s'është. Jo, fakt është, një 70%, një 80%, pse po keni dyshim që tash ka me votu 75%, po të kënë ose Ja, po kemi Pranvera, se na thot Pranvera mendimin e saj. Po shpresoj që nuk po gaboj, se nuk du me i këtu na veç po. A bën veç një sekondë, po një fjalë. Unë asnjëherë zash kush ka me fitu shumë, ma shumë. Mos i ndërhyni zonjës. Mos i ndërhyni zonjës se zonja. Tim, ajo ky është mendim personal që unë e shoh, për shkak se nuk është që formu qeveria, edhe kemi stagnu për një vjet. Jena në sanksionet nga Shtetet e Bashkume, jena prej BE-s, dhe më thonë, na du të me plotësu disa kritere për me na u hek sanksionet, edhe plot gjana tjera që u përmend, edhe energetika, edhe do rrugë që si janë ndërtu, e tjere, e tjere, e qerdhe, e kështu me radhë, unë besoj që kanë u penalizu me votë. Nuk po e tham që ka me radhë drastikisht edhe ka me qenë partia e dyta apo e tretë, siç po shihet ka ende disponim që me fitu si parti, po me e kriju as qeverin, e ashme nuk mundet e vetme. Ka Vetëvendosja sipas mendimit tim mbi 38% nuk mundet me kalu. Kështu që pa tjetër e ka detyrimisht me qenë në koalicion me një parti tjetër. Urdhna? Ke thonë bjen 10%. Po bjen 10% a orohirin e kalu me Fidan 10%? 38, është 5, 4. Amo 3-4% margjina gabimit. Kështu që 8% prapë i bjen. Qëre, tek i fundit, qëre, na tash, mune muna me thonë edhe bjen 20%, po nuk e di a bjen. Jo, na. Unë po flas që ke thonë ti. A unë që a kom thonë, po 50-10 kom thonë që bjen, se jene kalu me karo. Veç ka metë me thonë inshallah. Jo, nuk është. Unë me naj... Inshallah ka metë me thonë. Po, ka thonë edhe i qëndroj, unë që ka thonë jo më konsistent. Qëre, Fidan, 5 është minimumi, 10 o maksimumi. Dhe më thonë që aty diku... Sa mirë që me sa margjin të gabimit, në zonë 10 maksimumi. 3. Apo 3, nëse bën, po bën. Kështu që... Drejtson pak. Qysh bjen 10%? Ose 5%? Qohë këto tjerat. Po, ti po e sheh që aderime ka mjaft shumë në LDK. E kanë knashë më aderime. PDK-ja, qëre, ti ju mundeni tash me banalizu. Po, ti përqish njerëzit edhe zgërdhime, sepse nuk i normale ti, minimale të botit. Fund me kryse, Po, jam me bullizu njerëz, zonë e di ku përqemi. Ke drejt. Po, ma hopi që po du me thonë, po më devion pastaj. Po më devion 100%, urdhra, Pranvera, urdhra. Ka fillu me përdor kalkulatorin edhe kur rri shumë privat, debat. Ani mirë, okej. Pranvera ka drejt ta përfundoj mendimin. Urdhra, Pranvera. Veç po e përfundoj me të vërtetë edhe s'po.